армиите партизат за пополит тон, империалистът за ревизионистът, на кан халю си за наурейна, а та кан халю си позитен стратегикът е вънди тона да пасурите ти тъмра. А та търбоя куршоу се брънда на прапавия да тюре, не вънди вогрил да ни попол ероик, лъфтон ме ероизм да ме къмунгулие, për të mbrojtur lirinë pa varësinë e tij dhe ndërton me sukses socializmin. Ata e gërsohen nga realizimet madhështore të arritura nga populli ynë në ullëheqjen e partisë dhe qeverisë të gjitha fushat. Nga patriotizmi i flakët, nga ndërgjegja e lartë politike, nga dishmëria dhe vengjilenca revolucionare popullit tonës, nga via e paprekur marxiste-leniniste partison, e cila për mbrojtjen e marxizmit-leninizmit, për mbrojtjen e çështjes popullit dhe socializmit, nuk ka nguruar dhe nuk do të ngurojë asnjëherë pa marrë parasysh çdo sakrificë të përballojë edhe të thyej me sukses të gjitha stuitë, qofshin këto nga më të fuqishmet edhe më të egra. Unë mund t'i deklaroj kongresit, popullit, partisë, se këto di fuqifqinje, Jugoslavia dhe Greqia, në bashkëpunim me disa trasarë shqiptarë, brënda vendit, dhe të ratisë në Jugoslavi, dhe në koordinim me flotën e gjashtë Amerikanën me sve, kishin organizuar disa muaj më parë, sulmin dhe Shqiprinë, me qëdim, që të likvidoni Republikën Popullore Shqiprisë. Komploti kriminal u dështoj, funde këllu! Komplotistët dhe faktet janë në duar e drejtësisë popullore tashi. Ki komploti u rrënjër dështoj, se partia jonë eroike, se populli ynë, se ushtëria jonë lavdishme dhe arma e sigurimit shtetit, ishin roje vigilente, si kur do herëm të mbrojtën e atheu të popullit partisës.